Unë jam dëshmitar, okular, profesionist, jo amator, profesionist, i asaj qka ka bërë Tiranë. Që do thot, duke pasur atë fuqi që i dha kushtetuta me ndryshimet e 2008-s, ishte i papërmbajtshëm dhe është akoma i papërmbajtshëm, dhe ma dje, ndjen një habit madhe që kur njeriu ka kaq vite në pushtet, duhet mendoj që ka the day after. Si që është ai filmi, the day after, mendoj për ditën mbrapa. Ky mbasi i ka marrë të gjitha, i pangopur, në çdo moment, duke e kanë fjalën fare për pjesën ekonomike, të standardit ekonomik, s'mi intereson fare. Janë institucionet tjera që merren me këtë. Për çfarë? Për pangopsim politike. Merë një institucion, merë një institucion tjetër, rëzoj një institucion tjetër, ma dje dhe avokati i popullit që për definicion duhet i takoj opozitës, është ende i pasgjedhur. Dhe fshien gjithmonë mas historisë 84 vota, 73 vota, futen pra në mekanizma aritmetik, ndërkohë që këtu është problemi i fort moral dhe logik. Pra, ju thashë, nëse ka ardhur situata që kryeministri e drejton vendin pa nevojën e opozitës, atëherë opozita në të gjithë smundjen e vet është shumë e smur. Patyshim Partia Demokratike, nëse do t'i them këtë emër, sepse gjithë për emrin po zihen. Po. Po zihen për emrin, po zihen për siglën, është shumë e smur. Është shumë e smur. Është e smur dhe kjo pangopsi sot e kryeministrit Edi Rama lidhet me pamundësinë me sëmundin që ka kapluar Partinë Demokratike? Shiko, ka një rregull, ka një rregull. Pra, jeta na ka mësuar që kur je diku, vërtet vjen si fryt i një mekanizmi elektoral demokratik. Ti ke për detyrë ta mbash pozicionin, ta administrosh pozicionin, por mbi të gjitha duhet krijosh kushtet e një marrëdhënie normale me opozitën. Kjo e ka rëzuar opozitën. Ma dje edhe sot, edhe pse e shikon opozitën atë gjendje, është bindja ime, a i don të shoh të shpartaluar fare. Pra, një njëri, për më tepër një qytetar, që i mori të gjitha, dhe shek të gjendje, stop, ka një moment që thuat stop. Stop, sepse, ju a kam thonë që të gjitha situatat elektorale që ka kaluar Shqipëria, në bazë vitit 2009 janë situata elektorale të denaturuar, deformuar. Në bani mëndju protestën dhe grevën e socializëve në bulevard? Pa. Në bazë gjithëve 2009? Si, jo. Apo jo. E, fillon kjo histori. Pra, kjo histori ka vërtet një pamje, një fizionomi, ku të dy palët janë pjesë e një shfaqje. E qartë. Por sot situata më shumë se kur është një situatë ku të gjitha institucionet kanë degraduar shumë.